Me një klik, futët brenda, por jo fizikisht. Kështu Jurian Spolestra nga kompania HoloConnex po e prezanton arritin e fundit të teknologjisë, që me hologram mund të mundësohet prania njerëzve në përkonferenca, hotele e vendet të ndryshme, anëse gjendën larg. Kjo duke e bërë të zakonshme një të arritur që një dekadë më parë ishte paralajmëruar si ardhmja e komunikimit. Ne po fokusohemi te folësit kryesor, pra kompani që duan të reduktojnë udhëtimet e tyre, por ende duan të marrin pjesë në një ngjarje specifike ku sjellin fjalimet e tyre kryesore dhe jetojnë në skenë. Por ky nuk që zhvillimi vetëm që bëri buj në këtë panajir vjetor të teknologjisë që po mbahet në Las Vegas. Robotët e të gjitha llojeve shkaktuan hallakam, kështu duke kryer punën e baristëve. Përveç robotëve që bëjnë kafe, pati edhe të ushqimit. Me gjithë këto, këto risi nga inteligjenca artificiale kanë shqetësuar punëtorët të kazinos. Ne jemi të shqetësuar, ju e dini, në të ardhmen kompani do të zbatojnë teknologji të re, ose madje mund të na zëvendësojnë. Kjo është arsyeja pse sindikata e punëtorëve të kazinos thotë se 40.000 punëtor ishin të gatshëm të hynin në grevë vitin e kaluar, nëse kontratat e tyre të reja nuk përfshinin siguri më të fortë të punës kundër inteligjencës artificiale.